Fation Kuqari, ndryshe nga të tjerët, po i vjet kundër Kiarës, ai me sa duket po e mbështet dhe është pro kësaj vajze, pavarësisht se çfarë po i ndodh dhe apo gabon apo jo. Fation Kuqari ka publikuar në profilin e tij në Instagram një foto të Kiara Titës duke vendosur një zemër të bardhë dhe ndryshe nga të gjitha ato persona që janë vendosur kundër Kiara Titës dhe kanë shkruar lajme negative nëpër portale dhe në titujt e tyre që janë të zeza, duket se Fationi nuk është bashkuar me këtë turm, por kanë ndjekur një tjetër rrugë linare. Jo vetëm kaq, por ai ka treguar se gjëra të tilla, të cilat bëhen pa dashje, mund të ndikojnë shumë tek një personalitet, prandaj mundohuni të jeni më të kujdesshëm.